Të gjitha familjet të cilat deri tani nuk I kanë bler oborët të tyre, kanë mundësi ta bëjnë atë me çmim simbolik prej 1 euro për 1 metër katror. Parashtroni kërkesën tuaj deri te drejtoria për çështje juridike pronësore. Për të gjitha informatat, drejtohuni në drejtorin për çështje juridike pronësore. Hapëroni në truallin tuaj. Blerje e truallit të oborit. Ministria e Financave, Qeveria e Republikës së Maqedonisë.